kategoria e dytë, apo kampionati që përmbledh 25 skuadra që militojnë në nivelin e tretë të futbollit shqiptar, ka luajtur të dielën ndeshjet e rradhës në dy grupet e tij. Kështu në grupin A, apo grupi i veriut, ku u shënuan 19 gole në 6 takime, spikati fitoria në shtëpinë e Beslidhjes ndaj Olimpikut, ndërsa Iliria e Fushkrujës u frenua pa gola nga Shënkolli. Në takimet e tjera fituan ekipet vendase, ndërsa spikati fitoria e thellë 9-0 që Partizani B arriti ndaj Prenjasit. Legjanat kryesojnë renditjen me 43 pikë, 2 më tepër se sa Fushkrujësit. Ndërkaq që njëjta tabelo ka qenë në grupin B apo grupin e Jugut, ku në 6 ndeshje u shënuan gjithashtu 19 gola dhe ku naftetarët fitojnë nëpërmjet ndaj skuadrës vendase me rezultatin 2-1, ndërsa rivalja për vendin e parë Sopoti u ndal me një barazim 1-1 në skrapar. Kuçovarët kryesojnë renditjen me 37 pikë, 2 më tepër se sa Librazhdasit, që tashmë ndjejnë nga pas e Bilishtin Sportin që ka 34 pikë.